Përshëndetje të nderuar shikues të televizionit T7, po nisim edhe sot. Dhe për këtë javë emisionin Frontal Live, si çdo ditë tjetër kemi përgatitur shumë informacione të cilat kanë bërë gati pra gazetarët tanë, mirë po ju njoftoj se në pjesën e dytë të emisionit Frontal do të zhvillojmë një bisedë, do të thojë një bisedë të jashtëzakonshme dhe të veçantë. Sot apo një ditë më herët janë bërë 22 vjet nga rënja e Agim Ramadanit, kështu që sot kemi zhvilluar një bisedë me bashortën Agim Ramadanit, Shukri Ramadani, me cilën kemi folur për gjithçka sa i përket jetesës së përbashkët me Agim Ramadanin, rënjen e tij, mirë po edhe jetën pas rënjes Agim Ramadanit. Do thoj se është një bisedë e jashtëzakonshme për çka ju ftoj në pjesën e dytë të emisionit Frontal ta ndiqni dhe të kuptoni edhe më shumë për jetën dhe veprën e Agim Ramadanit nga bashortja e ti, Shukrije Ramadanit. Do të kemi edhe shumë informacione, por para se gjithash, tituj të kryesor. Kërkoj bashkim kombëtar me Shqipërinë me pushka me referendum, flet zyrtari vetëvendosës nga Mitrovica. Lënë Kosovën e pandemi dhe shkuan në fushat në Shqipëri, kritikuan shumë ministrat e kurtit. Nesër fillon muaj i shenjtë Ramazanit, viti i dytë në pandemi, besimtarët të mund të marrin falas iftarin. 10 muaj nga vdekjet e dyshimtarit infektiv, familjarët të shqetësuar nuk ka rezultate të hetimeve. Pra, këta e në titujt kërësor, po në kemi përgaditur edhe shumë informacionet tjera që do t'jenë pjesë e kësaj magazine informative, mirë po sot frontalin e nisim një deklarat që ka dhenë zyrtari i Levizjes vetëvendosje, Fidan Ademi, i cili po ashtu ka një pozitër nësishme në komunën e Mitrovicës, a i para dy ditësh, ka bërë një postim Facebook ku ka kërkuar bashkimin kombëtarë dhe për më tepër ka thënë që bashkimin mes Kosovës dhe Shqipërisë do të ndodhë qoftë me referendum, qoftë edhe me pushkë, deklaratë kjo e cila kanë gjallur reagime edhe në Beograd. Ndjekim një deklaratë të Fidan Ademit, kurse kronikën e plot do të ndiqni gjatë edicionit qendror të lajmeve. Statusi jam nuk kishte asgjë tjetër përveç fjalëve që i ka thonë Adem Jashari, Isa Buletini, Hasan Prishtina, prej rilindes e deri tash prona e jenë atë njëtë në rrugë. Nuk mundu me thonë diçka tjetër. Kush do që i pengën dy paragrafa pëse shqiptarë dojmë bashkim, a i ka problem me vetën. Qovët dhe Serbia, cila ende i ka domet e luftës papagume, ende mbi të rënojnë 4 gjenocide që i ka po këti populli dhe sigurisht bashkimi shqiptarë i pengën. Për pjesën tjetër, postimi ka qenë në profilin tim privat, qëndrimi e më është qëndrim i njohur publik, të gjitha dhe që më njohen e din këtë qëndrim, kështu që nuk ka asi problem, është profil jam, se kam prit që reagën Serbia për dy paragrafat mi, me gjithat, une me nëj që vullneti jonë kolektiv pash mangshëm se do të realizohet një dit, si që kam thënë edhe në profilin në statusin tem, një dit sigurisht do ndodhë bashkimi, forma me tota nuk e dim, pa ajtë do ndodhë, pash mangshëm, kështu që kush dhe që ka problem me bashkim shqiptarve, ka problem me vetën e vetë, mas pari, pas taj ka problem me neve, sepse sigurisht nga ka bërgjë. Ndryshe nuk i shkë shpengu, sigurisht franceze nuk ju pengan bashkimi jonë, ju pengan atyne që janë një farmënyre në bërgjë ndaj popullit dhe kombit që. Dhe gjuam pra këtë deklaratët Fidan Ademit nga Levizja Vetëvendose, i cili me gjatë nuk heqë dorë nga pretendimit që kanë shqiptarët pra për bashkimin mes Kosovës dhe Shqipërisë, mirë po këtë e ka dhe në statusin e saj edhe Levizja Vetëvendose, e cila pretendon pra të bashkoj njëherë Kosovën me Shqipërinë. Dhe derisa të ndodhë, apo nuk ditë se kur do të ndodhë kjo proces, diçka tjetër për çka po angazhohet Levizja Vetëvendosje, është që të kandidoj në zgjedhje në Shqipëri, këtë ka bërë për mes 3 kandidatëve dhe për këtë arsye një numër i madh i ministrave të qeverisë së Kurtit gjatë vikendit kanë shkuar në Shqipëri. Sigurisht se një veprim i tillë është kritikuar aq më tepër kur qeveria Kurti ka vendosur që ta mbyllë Kosovën, mirë po një numër i madh e qytetarëve me mira kosovar kanë shkuar gjatë vikendit në Shqipëri. E këtë vikend e kanë shfrytzuar edhe ministrat e qeverisë Kurti për të bërë fushat për lëvizjen vetëvendose në Shqipëri. Një dit pas zgjedhjes së Vjosa Osmanit si shef e shtetit, mblodhi me njëherë qeverinë. Kryeministri Albin Kurti miratoi masa të reja anti-Covid, vetëm pasi u evituan zgjedhjet e parakoshme parlamentare. Por kthimi i orës policore e mbyllja e gastronomisë nxiti rreth 30.000 kosovar të kalojnë vikendin në Shqipëri.
Ndonë se jo për të njëjtën arsye në shtetin fqin, shkuan edhe vetë ministrat e deputetet që vinë nga radhët televizijës vetëvendosje. Ministri Liborna Aliu e deputetet Armen Muja, Fatmire Kolçaku, Sali Zyba, Tinka Kurti e Valon Ramadani u aktivizua në fushatën e tre kandidatëve të LVV-s në zgjedhjet e 25 prillit. Madje disa aktivist nga Kosova të këti subjekti politik që shkuan bashkë me zyrtarët e levizjes, janë ende në paraburgim si pasoj e arrestimit pas përleshjes me polici në protestën që u zhvillua në Mirdit. Por krejt kjo angazhim në zgjedhjet në Shqipëri dhe masat e reja ndaj pandemis, po kritikohen nga partia opozitare më madhe në vend. Fatkeqësisht, vetëm në këto 20 ditë, 212 qytetarë kanë humbur jetën në betejë me këtë virus. E vetëmja gjë që kryeministri ka ndërmarrë deri më tash, ka qenë një urdhër për izolim për qytetarët e Kosovës, për deri sa ministra dhe deputet e partisë së tij e kanë çuar këtë rrethim dhe kanë dalë në Shqipëri për të bërë fushatë. Si të papërgjegjshme po është këtë akt të ministrave e deputetëve edhe kreu i Lidhjes Demokratike të Kosovës. Marja me zgjedhje protesta në Shqipëri nga kryeministri, ministrat e deputetit e tij, në kohë kur nga 80 bashkëqytetarë në javë na vdesin në Prishtinë, kur të moshuarët e të rrezikuarit presin vaksinim, tregon papjekuri, tregon papërgjegjësi. Ndërkohë nga qeveria e Kosovës nuk i kanë kthyer përgjigje televizionit kur u pyetën për këtë çështje. Emisionin frontale vazhdojmë me informacionet të tjera dhe vlasim për të dhënat që vijnë nga Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik. 8 persona kanë humbur jetën si pasojë COVID-19 në Kosovë. Viktimat janë nga mosha 49 deri në 80 vjeç. Ndërkohë gjatë 24 orëve të fundit bëhet e ditur se edhe 345 raste të reja me koronavirus janë prekur në këtë vend. Gjatë 24 orëve të fundit janë testuar gjithsej 3208 mostra të marra dhe gjurmimi i kontakteve të rasteve në terren, për të cilave rezultojnë se 345 raste pozitive. Gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar 518 pacient, derisa numri i përgjithshëm të shëruarve deri më sot është 82582 raste. Kurse numri i rasteve aktive është 13763 raste. Një përpjekje të jashtëzakonshme për ta luftuar pandeminë COVID-19 po bëjnë edhe infermierët, me fokus të veçantë infermierët e klinikave që po merren me trajtimin e kësaj sëmundje, mirë po ata po ankohen për shkak të kushteve higjienike, të cilat siç duket mungojnë në këto klinika. Brenda kësaj klinike janë një numër i madh i personelit shëndetësor e infermierëve. Ata po kujdesen për 120 pacientë të shtrirë të prekur me COVID-19. Stafi shëndetësor e infermierët më njëherë pasi ta kryen ndërimin, shkojnë në shtëpi tek familjarët e tyre. Por mbajtja e higjienës para se të shkojnë në shtëpi, së fundmi e patën të pamundur infermierët e kësaj klinike. Kryetari i sindikatës së infermierëve, Fitim Havolli, ka deklaruar se gjatë vikendit në këtë klinik pati mungesë të kushteve elementare për higjienë. Këto ankesa, ky i fundit ia drejtoi ministrit të shëndetësisë Arben Vitia. Thirrje publike për çdo ditë gojen plot këshilla ministri i shëndetësisë për higjienë personale. Larja e duarve pas çdo kontakti, me çka ministër më bër larjen e duarve. Derisa aspekti higjienik është shumë e rëndësishme, larja e duarve po ja bëjmë dije ministrit të shëndetësisë Zotrit Vitia, se as gjërat më elementare prej që keni ardhur si ministër, nuk po i posedojmë ne si profesionistë e punëtor shëndetësor. Shampon dhe letër për tharjen e duarve nuk kemi gjithë vikendin, a thu çka është ka ndodhur në këtë vend. Televizioni të shtat ka vizituar gjatë të hënës klinikën infektive, pikërisht për të konfirmuar këtë ankesë të infermierëve. Në tualetet e kësaj klinike dhe gjatë të hënës u pa që nuk kishte shampo për duar e letra higjienike për tharjen e duarve. Këto elemente higjienike më pas u pan të mbërin mes ditën e së hënës. Televizioni të shtat ka pyetur ushtruesin e detyrës së drejtorit në këtë klinikë Izet Sadiku në lidhje me këto mungesa. Infektologu Sadiku ka mohuar që përballet shpesh me mungesa të tilla. Ato më ndodhë dëmonë teknike për nda ditës më ndodhë dëmonë që jo kujtësari më së më distribu, dëmonë ato, por mungesa nuk ka pasi. Ndërkohë, infermierja në klinikën ginekologjike obstetrike Bule Lezi thot se mungesa të tilla në klinikat e QKK-s ka pasur gjithnjë, por në këtë kohë të pandemisë ajo këshillon që stafi shëndetësor të kenë kujdes për shpenzimin e tyre.
Nuk mund të themi që kemi pasë të mjaftushëm, mirë po nuk ndoshta shpesher është do ashtë me qenë më të kujdeshëm, për shkak që mos me shpenzu më tepër materialet të cilat i kemi. Të pyetur nga të shtatë, Ministria e Shëndetësisë kanë mohuar se bëjnë furnizimin e SSKK-s me material shpenzues. Ka disa vjet që MSH furnizon kujdesin parësor shëndetësor me barna dhe material shpenzues dhe disa programe të veçanta, ndërkohë që furnizimet në SSKK dhe spitalet e përgjithshme me barna e material shpenzues bëhen përmes vetë SSKK sipas kontratave që i kanë. Përgjigje për këto mungesa kanë kthyer edhe nga SSKK. Ata i kanë thënë televizionit se SSKK në vazhdimsi furnizon klinikat me letër higjienike dhe shampo të cilat shpërndahen sipas kërkesave të klinikave. Në përgjigje shtojnë se për shkak të rritjes së numrit të pacientëve ka pasur rritje të shpenzimeve, por furnizimet janë të rregullta për të gjitha klinikat e SSKK-s. Ndërkohë në shkollat fillore nga klasa e parë deri në klasën e 5 ka filluar mësimi pas një jave pushim, mirë po mësimi online ka filluar prej klasës e 5 e më tutje për shkak se pandemia dhe rreziku i shfaqjes së koronavirusit ekziston edhe në përshkolla, për këtë arsye është vendosur nga Ministria e Arsimit është vendosur që mësimi fizik pra të jep vetëm deri në klasën e 5. Si do që tjetë, Ministri Arsimit Zonja Nagafci ka dhënë sot një konferencë për shtyp, ku ka thënë se të gjitha shkollat janë të përgatitura për ta nisur mësimin, qoftë edhe në shkolla, mirë po qoftë edhe për mes sistemit online. Pas një jave pushim, nxënësit janë kthyer shkollës. Por në orën e parë jashtë planit mësimor, nxënësit e klasës së parë këtu në Meto Bajraktari po mësojnë për pandeminë COVID-19. E më pas, mësuesja u shpjegon detyrat e matematikës, aty ku kanë mbetur para një jave. Por numri nxënësve në këtë shkollë, por edhe në shkollat e tjera, nuk është i madh. Kjo pasi mësimin në shkolla e ndjekin vetëm nxënësit deri në klasën e 5, të tjerët janë online. Për këtë formë të mësimit janë përgatitur të gjitha komunat. Mësimi për disa nivele të shkollave po organizohet me pjesëmarrje fizike të nxënësve gjithsesi. Në edukimin e hershëm, në kopshte dhe në qirdhe, në nivelin 0 dhe në gjitha klasat 1 deri në 5, mësimi po zhvillohet me pjesëmarrjen fizike të nxënësve në shkolla, duke respektuar të gjitha masat e rekomanduara. E sa i përket mbajtjes së mësimit online nga klasat 6 deri në 9, Nagafci tha që MSH do t'i ofrojë qasje të gjithë nxënësve. Sa i përket pajisjeve teknologjike, ashtu siç mund të jeni në njohuri, Ministria e Arsimit ka ndërmarrë të gjitha masat që të ofrojë një qasje të gjithë fëmijëve në mësimin online. Dhe përpos pjesëmarrjes në mësimin online nëpërmes të platformave të ndryshme, siç është e-shkollori në platformat Zoom e kështu me radhë, për klasët 6 deri në 9, të gjitha nisjet mësimore transmetohen nëpërmes të kanalit publik të RTK-s dhe po ashtu nisjet mësimore janë të publikuara edhe në webfaqen e Ministrisë Arsimit. Tutje ministria tha që duhet të trajtohet prioritetet dhe vaksinimi i mësimdhënësve. Janë bërë më shumë se 10 muaj që kur në klinikën infektive kanë ndodhur disa vdekje nga COVID-19, mirë po ka pasur dyshime se vdekja tyre këtyre pacientëve kanë ndodhur pikrisht për shkak të pakujdesisë që është treguar në raportë me aparaturën. Mirë po, për këtë arsye ka nisur dhe hetimet, por janë bërë 10 muaj dhe familjarët nuk kanë ende një përgjigje se kush është shkaku që antarët e tyre të familjes kanë humbur jetën. Një numër i madh i pjesëtarëve të policisë së Kosovës kishin rrethuar klinikën infektive të dielën e 5 Korrikut të vitit që lanë pas. E aty kishte dalë edhe prokurori. Kjo pasi në këtë klinikë brenda një afati të shkurtër kohor kishin vdekur 6 pacientë. Mëngjesi i 5 Korrikut të 2020-s e gjeti oborrin e klinikës infektive të rrethuar me polici e automjete të cilat do bardhnin trupat e 6 pacientëve që vdiqën brenda një periudhe të shkurtër kohore. Për gjithë këtë ngjarje, Departamenti Krimeve të Rënda të Prokurorisë Themelore në Prishtinë kishte nisur hetimet. Dyshimet ishin për prishje të sistemit të oksigjenit. Për 3 ditë nuk pati as ndonjë deklaratë publike. E pas 10 muajsh që kur ndodhi ngjarja, ende nuk ka asnjë rezultat të hetimeve.
Referuar pytjes parashtruar nga ana juaj, mund t'ju njoftojmë se Prokuroria Themelore në Prishtinë, Departamenti i Krimeve të Rënda, ende nuk i ka përfunduar hetimet lidhur me këtë rast, prandaj vazhdon të jetë në procedurë hetimore. Sidoqoftë, mjekësia ligjore kishin përfunduar punën e tyre brenda pak javësh. 6 pacientëve u ishte bërë autopsia dhe rezultati ishte dërguar me njëherë prokurorisë. Këtë e ka konfirmuar për televizionin 7 drejtori i Institutit të Mjekësisë Ligjore, Arsim Gërgjaliu. Ndërkohë, ata që mbetën të jetë të shqetësuar edhe pas kësaj periudhe kohore janë familjarët e pacientëve. Arbnora Fazliu nga Mitrovica, vajza pacientit 70 vjeçar Gjafer Fazliut, që vdish në mesnatën e 5 korrikut, thot se ajo çfarë kanë pranuar deri më tash nga organet kompetente është vetëm një letër e mjekësisë ligjore, por që as aty nuk tregohet se si erdhi deri tek vdekja. Neve na i ka një vish një letër të mjekësisë ligjore që kë ka pas, do më thonë Covidin, por a ju ka nalë oksigeni që atë ditë edhe këtina, a veç aty në tjerve, nuk e dim për që ata e ka nalë me bo edhe këti mjekësin ligjore me bo autopsin për me po që edhe këtina i ka ndodha ju. Kështu që veç në ka orë, veç aja lejtë kur gjuma shumë për ty në. Pike kem që në ka bo kjo se shkaktor për dujna me ditë kur shukon, a për i me u dekë prej Covidit, a për i me ju ka nalë oksigeni. Shumë u shku bava me një pikë në zemre, kena këtë kamiljart. Fazliu thot se ajo dhe familja saj do presin vetëm deri në një vjetorin e ngjarjes dhe do drejtohen tek institucionet përkatëse për të kërkuar përgjigje. Po në qovë se këta, du më ndinë korrekt nuk bojnë korgjo, atër onë me avokat këtë që e ditë që jetaj, atër e kësoj pune me këtë atë këtu i të kamilje. Se këtë punë vesh po du me ditë, së është normale, po du me ditë. A e kam posë për qëta, a e kam posë për qëta tjetër që u dejtë. Se këtu diçka ka ndodha, dhe të ka ndodhë shumë e madhe, së në 24 orë jëmë kam me babën. Diçka ka ndodhë e madhe, mjek nuk jë ndollë, të i parë ndodhë, dejtë, baba dhe s'ka ditë me në kalëzu. Mjek ja kërësoria, kërë këmë thonë, një nërë me marë viktimin, se kam ditë që u dejtë heqë. Të i parë me ndodhë, të më thonë kusht ka eptë informacion që u dejtë gjë pas një jo. Do mund, asa ta mrena më vetë të repartë, se dishin që u dejtë. Të shtatë ka kontaktuar edhe ish-ministrin e shëndetësisë, Armand Zemajn, për ta pyetur nëse ka pranuar ndonjë informacion në lidhje me vdekjet që ndodhen, në kohën sa ky i fundit udhëheqte me shëndetësinë, mirë po i njëjti nuk është lajmëruar. Të gjitha hallkat e mekanizmit për... Emisionin frontale vazhdojmë me informacionet të tjera dhe flasim për fillimin e muajt të shejt, pra muajt të Ramazanit, ku besimtarët musliman që nga nesër do të fillojnë në agjerimin e këti muajt të shejt, për çka janë duke u bërë edhe përgatitjet, ndërkohë Myftiu i Kosovës, sot i është drejtuar me një urim qytetarëve të Republikës së Kosovës, ku ndër të tjera është ka kërkuar që të respektohen masat anti-Covid edhe në muajt të shejt Ramazanit. Tenda që zafro 2000 qytetar, po bëhet gati. E përdalem nga vitet e tjera, këtë vet asnjë nga besimtarët musliman nuk do të mund të bëj iftar në këtë tend. Kjo pasi që masat anti-Covid që janë marrë nga qeveria, e ndalojnë një tubim të tillë. E organizatori Skender Janova ka treguar se si do të funksionoj tenda në rast të lirimit të masave. Kur kush nuk mundesh me hinë pa maske, atje jashtë në ka dy... Sigurim. Ai sigurimi do në me këqyrë me temperaturën dorën, tani e marëm mrenë. Mije po gjatë këtyre deteve izolimi, kjo ten do të ofroj vetëm shërbime merë me vete. Janova tutje ka treguar se kjo ten ka ardhur si rezultati bashkëpunimit të Kosovës, Turqis dhe Bashkësis Islame. Të organizime, Kosovë, Bashkia Islam, edhe Turqi, Ejib Sultan Vakfi jonë, bashkëpëbojna këtë organizimin me bashkia islamin. Për muajnë e Ramazanit edhe një grupë të rinjësh nga Prishtina, ka ndërmarur një aksion simbolik me sloganin Agjerimi është në buroj. Qëllimi kësa kampanjës është që me ndjallë pak në djenjat e Ramazanit, se të mështë si vjetë të marë parasysh që pandemija pak ka ndiku shumë. E për agjeruesit këtat e fundit, ka një mesaj. Mendoj që Ramazani është një rast ideal për mu relaksu në këtë kohë, sepse mendoj që lidha me Zotin është ajo që na mon
me thonë, shëndetshëm edhe ka ana mentale, po edhe ka ana e shëndetit, ana e trupit. Ndërkohë gjatë muajit të Ramazanit, furrat e bukës që dikur punonin deri në orët e hershme të mëngjesit për të ofruar shërbimin e syfyrit, këtë vit do ta mbyllin orarin më herët, sepse lëvizja është e kufizuar nga ora 22 deri në 5 të mëngjesit. Pak prej vitet të kaluara, po, se masat që janë më të shrunguara, vitin e kaluar që kanë dalur edhe mbas të numrit fundit të letër njoftime që kemi pasur, ashtu adin u konë ma ndryshe. Këtë vetë po presim të bëhet ma mirë. Me rasin e fillimit të muajit të Ramazanit, Myftiu i Kosovës, Naim Ternava, ka uruar të gjithë besimtarët islam, duke ju dëshiruar agjerim të letë. Ai tutje ka përthirje për respektimin e masave. Juftoj që të respektoni masat anti-Covid, me shpresë tek i madhi Zotë, që shumë shpejt edhe ne ta kemi vaksinimin e popullatës, dhe kështu të i kalojmë edhe këtë sfidë të kohës me të cilën po përballemi që më shumë se një vjet. Muaji i Ramazanit zgjat 30 ditë. Këthejmë në studion e emisionit Frontal Live, kësa i radhe për të zhvilluar bisedën me një musafirit veçantë që në kam nderin të kemë në studio dhe të prezentoj zonjen Shukri Ramadani, bashortja e Agim Ramadanit. Shukri, mirë se erdhe në emision. Mirë se vjeta. Faleminderit shumë që pranova ftesën për qenë në këtë emision. Dhe për mua është një kratësi të ndaj dhe embjen kujtime dhe dashurinë me ju bashkë. Aq më tepër, për neve është një kënaqësi shumë e madhe, duke qenë se ju jeni bashortë e një heroj të Kosovës, Agim Ramadani. Realisht, qytetarët të dinë shumë për Agim Ramadani, për heroizmin e ti, po askush më shumë se jo nuk dini për Ramadanin. Po filloj këtë bisedë me një postim që keni bërë në Facebook. Vitet bëhen numra edhe imbje konstante mungesës tënde zgjohet kryenicisht duke sfiduar durimin e krenarinë dhe pas kaq shumë viteve. Dromcat e lumturisë përzihen me ëndrat, dëshirat e premtimeve të kaputura. Asgjë nuk është siç ishte më parë. Pra një postim që keni bërë në Facebook në ditën kur është edhe dita kur ka rënë Agim Ramadani. Zakonisht të mediat i përdore në këto dita, jo private, nga që di që ka shumë njerëz që dojnë të dinë më shumë për Agimin, po edhe për mua, për gjendjen time shpirtërore dhe gjitha këto gjëra. Gjithçka që shkruaj, shkruaj vetëm nga shpirti, mund të shihni në vite. Shpirti, nuk jam as poet, as shkrimtare, po jam një grua qeton dhe vazhdon të jetoj me dhëmbjen. Por vargjet që dalin nga shpirti janë pra vargjet edhe më të mira se çdo poeti. Zakonisht më të mira se pritin drejt në shpirt. Kjo është shumë reale. Asgjë nuk është se ç'ishte më parë. To janë vargjet e Agimit. Kur të kthehem. Asgjë s'do të jetë si ç'ishte më parë. Dhe realiteti është ky, që asgjë nuk është si ç'ishte më parë, por nuk është asgjë edhe siç e kemi ndruar të jetë patjetërisht. Por shpresa dhe si fundit, të shpresojmë se të bëhet mirë. Besoj që është bërë mirë sa i përket të angazhimit pra luftën për çka e ka nisë dhe luftën Agim Ramadani, liria dhe pavarësia e Kosovës. Po, ajo, kryesorja, është arrit dëbimi i shkaut, gatrojet tona. E kemi lirin, e kemi pavarësinë e Kosovës, por rëndra e përgjithshme e Agimit dhe shumë Agimave tjerë, që të kemi një shtetë të përbashkët me mëmën Shqipëri, nuk është arrit. Dhe është goxha utopike për momentin. A besoni që kjo ndër një ditë do të realizohet? Unë shpresoj gjithsesi. Do të flasim shumë për Agimin, për aktivitetin e tij, për mirë po e fillojmë me kohën kur e keni njohur ju Agimin. Kjo është një pyetje goxha e vështirë. Se mund të thuash kur e kam njohur vetveten, nga fëmijëria, nga klasa e parë, shkollës fillore një me Agimin. Jemi të njëjtit fshat. Nga Zhegra. Dhe vetëm lumi ja ka ndarë. Fëmijën e kemi kaluar bashkë. Do thotë lojrat e fëmijërisë, të ne i thojmë lujt pupca. Po. Me lujt klicka kuti, me lujt symbyllazi, gjithçka i kemi luajtur bashkë. Jemi rritur bashkë, edhe në shkollë të fillore, edhe në shkollë të mesme, derisa s'kemi shkuar në fakultet, dhe aty ne ndarë drejtimet, edhe pse në fillim e kemi menduar dhe shpresuar se do jemi bashkë. Edhe në Akademinë Ushtarake, po në atë kohë në dënova, si separatiste, terroriste, po,
dhe mbeta, edhe pse u pranova një herë, pasaj më larguan nga Qodanova, u largova nga lidhja komuniste, më përjashtuan e të vërtet, dhe pasaj bishim të një me tjera me ratë. Dhe mbeta e dam Kosur, si nacionalist, dhe s'kishte më vend për mua në Akademinë Shtarake. Por me këtës mund të të na ndërprejnë dashurinë, apo rrëtimin tonë të përbashkët me tej, a i vetëm sa u forcua, vazhdoj, agimi. Bile është e çuditshme ta përmendi këtë rast, është, ndoshta jemi në çiftet e pakta në botë që kemi pas të ndaluar me ligj të martohemi. E kemi pas me ligj? Të ndaluar kemi pas. Pse? Agimi ka qenë i kërcënuar me qenë se ka qenë ushtarak i karierës, ka qenë i kërcënuar se në rast martohet me mua do ta përjashtojmë një herë nga Akademia Ushtarake. Dhe për këtë arsye në shumë raste, kur ja dërgoja letrat, me qenë se në atë kohë s'ka pas telefona, kur ja dërgoja letrat, duhet të shkruesha me një emër të një sërbe që ka pas emrin Zvezdana, Ylka, se kom dashur emrin Ylka për herë. Zvezdana Nikoli që ja kom quhe me atë adresë, dhe ende i kam si dëshmi ato adresa. Po, që ja kam edhe ato letra. Ato letra që mos ta hapi, se zakonisht janë hap letra. Po, kur kam bërë emrin tan, kam shumë një. Janë hap, derisa u krye Akademia Ushtarake dhe është e çuditshme. Kur e kreu agimi Akademinë Ushtarake, ne e patëm bërë me fjallë. Patëm vendosur që në ditën e parë, kur ta kreu Akademinë Ushtarake, në djelin e parë do të martohemi. Edhe unë isha me qenë se mbeta 5 vite e fejuar se e kreu agimi komplet, se ka pas të tot Akademinë Teknike Ushtarake, cilas gjaste 5 vite fakultet, për 5 vite mërë me mesa qezi në banon atë kohë. Në atë kohë bëhishëm qezi. Po. Dhe agimin pa të thonë që të shkoja, kur të bëhi promovimi si kadet i ri ushtarak, dhe unë e neglizhova atë, e dërgova vllaun tim. Kam vesh një vlla dhe atë e dërgova, ta shko Gilbert, ki qef me pa, si bëhet promovimi, bëhet në Beograd asë kohë, shkoti, jashari ku natë ishte atje. Dhe kure kam pa, që kam rri vlla jem kësht, shuka dhe baba hysne, asë një anina. A gjimë ka thonë, me duhet dhe babën edhe shukëm të të dytë. Jashari brënda natë, ku natë imi, ka hypa autobuzit, edhe ka arë në ka morë të dyrë. Edhe në ishe, kisha flokë shumë të gjata. Tha, erdi ora 9, ora 12, kemi hypë në autobus për Beograd. Shashar, së mujmë me i lami i krej flokë dheri në atë kohë. Po, flokë të gjata. Tha, dire ta që bëndë qka dujë, dhe shkët e prezirja hypë për gjysë në flokë. A, i ke prej flokë si zhjide me, me shpej. Nuk të teshin dheri në atë kohë. Dhe shkova atje, dhe kur më rrita atje, u bë promovimi të gjithë me emra, bëjë emra si tirën. Dhe pas asaj, zakonisht në gjdo festë të madhe, aso kohë, lëshoj një këngë shqipe në gjithat potpori këngës të kombeve dhe kombësive, zakonisht shohi shota. Dhe kur lëshu shota, agimi vesh më bani me kokë që delë. Të dhëtë kena valzuar në... E kena pas shoqatë në Zhekri, DSFE, dhe kemi qenë valtarë të mirë. Edhe dolim në dy dhe gjithë më gretë në kombë së vërtet valzëshim bukur. Atëherë kërkoj generali për gjithë shumë ishte atë, që ti prezentoheshin. Shkum para generalit, edhe agimi po prezentohet ta. E dashura ime, shukri e demë. Edhe mbikëqyrë si agimi që ishin atë kodë, komandati ti, në betë, mase e kalum, ta agim, pa do tëtë ende kur vazhdojnë e lidhja. Vazhdojnë lidhjen. Agimi ta më falë, ta shqiptari vesh një herë e besën, në gjuhën sërbe kuptimet. Edhe janë njërësëm e qefsh, po i kena pas pas taj vazhdimisht sfidat e shumë ta për banes, për gradim të agimit ka qenë e të mërshme. Për shkak se a i ka vendosur të martohet me një... Me një nacionaliste. Disidente, dhe më ta sërkua. Po, disidente. Dhe ka pas asë shumë shtirësi. Nga njerë të më dhimet, ka që shumë ka hek. Por atë ko, sa ishë qa e dënuar. Edhe pse, mentali, do të kemi menduar njëjtë. Gjithmonë kemi qenë valit e njëjtë, asaj përket qlirimit tonë, ato e shqipnjën nga vargjët e agimit. Po. Që nga vitet e 70-a, 78-a, por unë isha ajo, që ja i pëkeni vullet dhe më tepër, se ka gru nacionalistë dhe ikshin edhe kolegët që kishin burat bashkë, bashkërët e të tyre, ikshin gohën se edhishin që isha e dënuara. Po, edhishin rëzikun që mund të kenë vatua. Edhishin rëzikun, se kemi pas letë, në asë një kohë fatkecisht. E ju e sfiduat në atë kohë Jugoslavini, bi, e sfiduat dhe u martuat. U martuam. Kunder që kishtë një vendim gjithësor që ju... U martuam dhe për të nëndzirë hakun, se më veqë u kryë akademia e më katë. Së më që më me largu, por ajo që mund t'i bënin ishte mos dhënja e gradave në kohën e duhur, uja e notës, kuptohet. Pastaj banesën nuk na jepshin, shumë gjëra kemi vuajtër. Së mund t'a mërë mëndja sot, atë shumë gjëra, atë shumë kurte kemi kaluar. Në jetë, sa kemi qenë në Bosnë Hercegovinë kemi jetuar. Po. Por, kishim njëri tjetërin, e kishim botën tonë. Kjo ishte në rëndësishmja.
Ndërkohë vazhduat më pas prasje të martuat, kryuat familje. Po, djali ma vjetoni, na ka lindur në Qaplin. Pas taj, pas dy vitesh mbeta në djali, në dy dhe irda e linda në Kosovë, mi qenë se kuru toja, kishin probleme nga ndrimi i klimës, dhe e doni më kalin në Kosovë. Pas taj filloj lufta e Slovenisë më spari, agimi e pa që po prishtë situata, e keqja ishte që unë nuk kisha fare pasaport. Si e dënuar s'kishe të drejtë e kesh pasaport në atë kohë. Dhe kër filloj lufta e Kroacisë, atëherë agimi, me qenë se ne jetonim në Bosnë, Hercegovina, e pjesë kujtoni Qaplin, i përkiste Kroacisë, agimi me lidje të keshëm shumë fëqinë të mirë. Kemi kaluar një jetë fenomenale atje me fëqinë të ankrat, dhe ata e ndimuan që në atë kohë për mes rrugëve të fsheta të sigurojnë një pasaport për mua, në atë kohë nga udhëheci i Kroac i Zagrebit, Tuđmani, është interesant që e kam pas pasaportën me nënshkrim Tuđmani të para, e ende pa u marë si qeveri. Unë dhe dy fëmijë që kishim në atë kohë jetoni edhe Edoni, dhe sa ishte ende lufta, në fund të 90-ave, në ditën e fundit, 31 dhjetor, 90, të kalu 91-in, ende s'kishte për ne viza për ishtë Jugoslavin, atë natë kemi ikur, agimi ka ardhë, i ka pru robat, se unë e pata ikur më herët me dy fëmijët, patë marë konati a sharim, ka pru në zhegër, dhe atë natë agimi ka ardhë me vetur të vetën, ku i ka pas 5 ushtarë shqiptarë të fundit, që i ka tërheq, edhe është një sfidë në vetë, ajo timi i ti, si një kalvar në për Maltëzi, në për gjitha këto pjesët e sërbëve, ku deshtë me vozit natën pa drita, për mësë me diktu, ka qenë në uniformë, deri në kohën, kur kemi hypë në aeroplanë. Ka qenë një rrugë trishtë. A ishte më uniformë, që do të sekundë pritë që atë janë gjithë kush për krahi, se kishte ora 9, më lajmëru në shtabë. Ishte kohë lufte. Kroaci. Dhe e kishte me dhonë raportin ora 9. Ne ora 9 dhe kishim fluturimin e aeroplanit. Por nga Shkupi, unë jesëm për në Zvicër, nga që në Zvicër e kishja motrën, edhe me ndojshim që është më afer Kosovës, që kur ti vje koha të këthejmi, unë e kam ku qëndroj, agimi këthejt, gjitha këtë gjyra i pa të menduar më herë. Dhe po tham, deri momentin, deri sa ka fluturuar aeroplanin, kam qenë në ete. Kur dha sinjali fundit që të hypin në aeroplan, agimi ka ndruar robat në banjo, ka dalë me robat civile që kishte me veti, kemi hypin në aeroplan dhe kur ka fluturuar, atër ka marë për një dërështë. Shtumë. Dhe më pasër, jita juaj ka vazhduar në Zvicër. Kemi vazhduar atje me sfida tjera që në kam pritur. Ka qenë koha kur nga Kosova ka nikur të gjithë djemë të ri, do të ishte fillimi luftës në Kroaci, ishte vrulli saj, dhe djemë që zdonin të luftonin naturisht, për diken të huaj. Në atë ko ka pas atë shumë kërkesa për azil në Zvicër nga anë e Kosova, se ka qenë e të mërshme, të jetosh në ato hajmet, që quen të shtëpiza për azilantët. Por agimi gjithë ka qenë shumë pozitiv. Gjitho herë ka gjithë mundësit në bënë qeshim atë, me kongë të ndryshme ka pas një zakon shumë të qëdiqëm, i ka ratë gjitha instrumente muzikore. Dhe me qenë se shumë i ca, do një qiptelin, gjatë agimi ka mësoj shumë legjën të huaja. Frëngjishtin e ka njohë perfekt, dhe atje filluam të mësojnë më gjermanishtin, se ishëm një kanton gjerman. Filloj të mësojnë të gjermanishtin dhe mës leti e mësojnë dhe përmes këngëve, duke i përkthyer këngë shqipe në gjermanisht. Edhe kur e përkthej lulia jonë me limona, qa kishte njëri aty, fillon të me kesh të e majtë barke me dorë, si rake shumë konë pa lidhje. Dhe të t'ka ditë me këto imtësira, thjesht të bënd të humorin dhe të ngritës të moralin edhe atje ku ishin. Ndërkohë, gjatë qëndrimin në Zvicër, më pas e filluar në këto levizjet për krimin e ushtrisë e Kosovës, levizje këto në të cilat pra u bë pjesë edhe Agim Ramadani. Kur e kuptuat jo, se kur ja tha ju e që tashmë angazhimi ti do tjetë për luftën në Kosovë, për shlirimin e Kosovës? Unë ende pa unë nisë për në Zvicër e kam ditë që unë do të shkoj në Zvicër, do të mbete me dy fëmijët dhe agimi do të thjetë në luftë. Që thëmë të drejtë, unë kam pritur që do të thjetë shumë herët. Nga që në atë kohë ishte një lëvizje në Kroaci që ndimon të krahon kratë për shlirim dhe kam shpesuar që atëherë do bëhemi njëherë lufta në Kosovë, do të ishte një vazhdimësi dhe do këthejemi në Kosovë. Po, shqyqyrë zotit të subën, nga që vërtet Kosova në atë kohë nuk ishte e përgatitur sa duhet, me ndimin e rrugovës dhe miqve Amerikan, kjo fazë është ty, dhe ndoshta kjo është një arsye që kaluam ma letë luftën,
Son besoj se po të ishte në atë kohë, do të kishim miktë më dhe më shumë, dhimbje dhe më të mëdha. Kur ja u tha ju Agimit që unë do të angazhohem? Agimi është angazhuar, po thëmë, ende pa Unisë prej Kosovës. Ka pas grupin e ti të oficerve, shqiptarë, që kanë qenë do të thotë në ish armat, po. Që çdo herë kanë menduar ndryshe. Edhe një arsye pse ka shku në armat, ka qenë ajo që të kemi që, një grup të organizuar po. Që të shërbejmë atë vend tonë. Kanë qenë pjesë e këtij grupe për posa gjithë? Fadil Demiri ka qenë, që ka pas një shok shumë të mirë, po. Ka qenë Naim Aloku, ka qenë grupi Migjeni, quhej në atë kohë, i organizuar Fadili e Naim mund të flasim më shumë për këtë. Ata kanë pas sfidat e veta, shumica nga ata kanë qenë të përvosur. Vetëm pse kanë kënduar dhe kanë menduar shqip. Që kanë hequr oficerët tanë, në isha për jonë është të mërsh me t'i dëgjosh. Por prapë se pra ka qëndruar me atë mendimin, do të bëjmë diçka nga brenda, se e kanë ditur që kalja e mirët nga brenda, mëse leti. Kanë qëndruar, janë sfiduar, por më keqja është kur nga këta që ishin jashtë, citoheshin si oficerat e Jugoslavisë. E ka qenë edhe mëshme. Ata e kanë ditë një arsye pse janë oficerët e Jugoslavisë. E kanë ditë sa sfida kalojnë, por mi qëndru për balë atë kur në vajitën. Dhe fatmirësi shumica nga ata janë përgjigjur të thirrjes. Edhe pse kemi njerëz që i kanë ikë edhe momenteve të fundit. Ka pak i ka shumë. Po, por shumica nuk, vërtet janë përgjigjur dhe kanë treguar. Nuk i ka ikur. Agimi si ka ikur se ka qenë shumë i përgatitur. Se ka ditë që pa profesionist lufta mund të bëhet, por nuk mund të fitohet liria. Dhe kem më pak viktima nëse kem profesionistët në vallë të luftës. Dhe nuk i ka interesuar cili krah ku do të jetë. I ka interesuar unë do luftoj shkallën. Është detyrë imja. Jam një taktika, jam një mendimet, ka luftuar në, ka qenë do të thotë, në luftën e Slovenisë, në luftën e Kroacisë, Bosnës e Hercegovinës, dhe ka njohur si planifikojnë shtijet. Por atë, do shta planifikimi i këti aksionit, për thyrjen e kufirit ka kalu me ka shpak viktima. Po. Nga që vërtet e ka njohur mentalitetin e tyre, dhe ju ka kundur përgjigjur me atë që duhet, me atë që ata se presin fare. Unë mendoj që fatë ju në shumë i madhë është që kemi pasur oficerat të pregaditur. Êshtë një fatë të jetin. E të kjo vërtuar pikërisht në faktin që me suksesi që ka pasur beteja e Kosharës, të cilin e ka, e themi, ka dizajnuar, e ka projektuar pikërisht Agim Ramadani. Por para se morë të beteja e Kosharës, momenti kur Agimi largohet nga Zvicra dhe vjen për Shqipëri, për Kosovë, kur ka qenë? Gjatë kohës e kemi qenë azilë. Agimi vazhdimisht ka pas grupet e tërive që i mblidhte dhe i ka mësuar si duhet përdorur armët. Çdo herë. A kishte problem nga autoritetet zvistrane për shkak se? Jo, se ne rrinim çdo herë bashk, kemi qenë, kena pas zakonisht një kujdestar dy gjatë natës, dhe ne krijonim neja tona, shkante aty si me që janë në darsën, dhe natyrisht gjithë shka lidhej me Kosovën. Në këtë aspekt, kishëm domën tonë, dhe Agimi çdo herë kam jena ka një grup bile një ndërta ka qenë edhe Agim Bajrami, që ka qenë një djalë, shumë djalë i mirë, mundhimet nga shpirti, rënja ti më dhemë, se vërtet ka qenë djalë shumë informuar. Edhe me to kena qenë një kohë në hajmë bashkë, dhe mas shumë ti, të ke Agim, mas shumë ti për më knaqë, ka shpejt që për në mësën me i përdor armët, se i mësën të naturi shpejt, dhe ka ushtruar vazhdimisht. Gjdo herë ka ushtruar si atlet, me pantollet e gjyrat mbushura me gur, që të vilcon, filloni ma shumë kondicion të fitoni të rinë, dhe gjithë herë ka thonë ljemë, nëse nuk dalmi të pregaditur nga këto për luftë, së mund të abartim njëri tjetëri. Dine që se cili nëse shkojmë, kena me pas përgjithësi jo veç vetë vetëm, po dhe shokun që e kena afer. Do të thotë, që nga dita e parë që kemi shkuar, nuk e kam ditë që Agimi do të thejetë. Vetëm se zgjasin 10 vite në pritje, s'pa ka varë mendja. Se ka menduar më herët. Se ka menduar, se ka menduar shumë herët. E ka vërtet thuhet që shumë mirë që nuk ka filluar lufta shpejt, për shkak se Kosova në atë kohë nuk ka qenë shumë në gjendje. Kosova ka qenë shumë në gjendje, të pasigurt në atë kohë, shumë të pa pregaditur kemi qenë, ka pas armatim të pakt, me vite pas taj, grupe të shumë të, keni dëgjuar me kohë, aq grupe të shumë të kam pru armatim, dhe prap nuk ishte mjaftë, kur në odasht. Nërkohë, Agimi, unis për Kosovë, për luftën e Kosovës? Kur ra herojkisht familja Jashari, Agimi, me qenë se ata tako është qenë në vazhdimësi grupet e oficerve, do të janë takuar vazhdimisht, kanë bërë planet e tyre, kanë bërë uzimet e tyre, gjitha këto, dhe në takimin e fundit, ku ishte edhe Ahmet Krasni, që ku takuan gjithë oficerët, familja Jashari ra me 23 mars.
Me 5 mars, më falj. Me 5 mars dhe me 22 mars e kam pas takimin e fundit në Zyrih. Edhe me 22 mars Agimi prit që do ta bëjnë, do të thotë që të nisën të gjithë për një herë, se ishin përgatitur me vite. Kur e ka pa që sësht ende ajo gatishmëri, që të thotë burra, a shpresoj të mos bashkini për trati nda jush, po në më nuk presë. Mua më thret gjaku i qatyre fëmive, që ka rarë familjen Jashari, gjaku i familjes Jashari, gjaku i gjithë fëmive që po e shohmi prej televizori. Ne jemi profesionist dhe për mua është trati të mbetem këtu. Kur të refuzoj ke që mos të vi? Nuk ka punë zdi refuzime, që ka pas refuzime, por kanë kërkuar vërtet që të organizohen. Po, një organizim më të madh. Një organizim më të madh, që të jetë një organizim institucional, se ta kanë kërkuar çdo herë që të udhëheqin nga institucioni. Në atë kohë ishte ende koha e heshtjes, koha e durimit, gjitha këto gjëra, dhe thjesht u bënë si dy tabore, fatkeqësisht, por Agimi, si Agimi, nuk priti, dhe u nis me tre shok, me Gjafer Gashin, edhe Hapir Hoxhën. Pra, Agimi vendosi që të kthehet në Kosovë. Po, me që nuk ishte pasaportë, siç e përmenda, atëherë kontaktoj shokun e ti, Istref Klinakun, i cili ishte në atë kohë dheqës në Zvicër për LKÇK-n, dhe e luti që ti ofronë të mundësin e udhëtimit. Istref i erdhi të shtëpia, ku isha dhe unë me tre fëmijë, se në atë kohë kisha tre fëmijë, kisha dhe vajzën Lorinën, dhe në shakapja bën Agim që pasaporta, por du të më premtosh diçka. Qka? Pa u ba antarë joni, së më të shkosh. Agim filloj me qështë, sa për antarë që ku e ki shukën, ke ka marak këto antarësim, dhe ta se unë e jam ushtari popullit të. I kërkuan dhe vëllat që të antarësot në LKÇK? A i me shaka i vëri. Por në gjatë ishte kërkis. Tha, unë jam ushtari popullit të, mi streftjedi mendimin tim, ju që mojë mësë shumë ti në botë, kjo është e vërtet. Por për mua mësim dhënsi dhe oficirin nuk do t'i takoja si partije. Në jemi të popullit. Dhe unis? Dhe unis, nga ju ditë 23 mars është njës, të vitin 1988, bashkë me Gjafer Gashin dhe Hapir Hoxhën i përmenda më parë. Për mos të parë, për një dikon 9 muaj se kam pa. Në atë ko, me direktiva të Istrefit dhe të shokve të ti, kanë jetuar në një ko 3 muaj, ka jetuar në Tiran, ku i ka përgaditur djemë të LKÇK-s për luft, duke filluar nga ushtrimet fizike, përgaditjen emocionali, mentalit, i gjitha këto, dhe më ka thonë se djemat përgaditur nuk kam pa. Për djemë të LKÇK-s. Djemë që kanë shpirt, djemë që kanë vizion, bili me njërin më ka pas njëftuar me luftar Brahën, e di që ka qenë atëherë në atë ko, dhe shumë djemë të tjerë që unë si avdi pare emrat, po e di që ka kaluar një kohë shumë, shumë të mirë me ta, dhe shumë i ca për tyre pas të e ugarë në bashkan gjitur edhe në front. Më pas 9 muajsh ju takuat sërish? Pas 9 muajsh, a Gimi erdi prapë në Zvicër, dhe kësa i radhe, erdi bashkë me Sali Qekajn, ishte Bajram, dhe erdi për Bajram, po nuk erdi për të festuar, por erdi për me mbledh djem dhe me marë armati. A Gimi kishte shumë shok oficer Zviceran në Zvicër. Kur unisë herën e parë, a Gimi për Zvicër, e unisë i armatosur, apo unisë civil që me pas të armatosët? Jo, civil është njësë, civil, nga që në aeroport nuk i lejone. Edhe pse ka pas shumë raste, kur i kanë lejuar me uniforma, beso në aeroport. Se dhe policia, duka njëre Zviceran, e kuptuan kohen imediate, dhe dëshirën e gjithë azilantëve të thënë atë kohë, që t'i kthejnë atë dhejot, dhe në patë e mirë kuptim. I lejonin edhe me uniforma të otojnë, por Agimi nuk otojnë me uniformë, otojnë civil, pas taj, thash që për 3 muaj qëndroj në Tiranë, në përgaditin e këtyre djeme, me cilët ju bashkan gjithë pas taj dhe frontit, që ishte në Papaj, në atë kohë i vendosur, prej nga dhe e thejnë kufiri. Me pas, u tha që u rikëtyr pas 9 muajsh për të marrë... Pas 9 muajsh u kësuja për një javë. A more me veti shumë shtarë? Ka marrë me veti shumë shtarë nga Zvicra, ka pas takime, të cilat janë edhe praktike janë të ingjizuara. Dhe është e që dishme janë, do të të ingjizimet me i pa shumica nga ta e pyesin si është lufta, me cilin krahje. Dhe Agimi për qëtëherë ka pas një përgjegje, me krahjën e luftës. Ska krahë në luftë, shka visë për napytë, me ka je. Aje i Rogovës, aje i Ramushit, aje i këti. Aje vesh për navratësemi shqiptarë. Agimi nuk ka qenë me asë një krahë, vesh me krahë në luftës. Agimi s'ka qenë me asë një krahë. Dhe kjo më dhe mështë shumë dhe kur partit mundohen të përfitojnë nga kjo. Apo përfitojnë partit?
pa sa përfitojnë, ato spaku e din ata më mirë, por e mira është që për 20 vite me radhë kemi tentuar ta mbajmë ashtu siç ka qenë. Pa asnjë parti, nga që vërtet Agimi ka pas vetëm një ideal, idealin e çlirimit të atë dheut të vetë. Në atë kohë si kemi pas të ndarje, pasta që shumë muan partit mos të flasim. Por ka qenë një dëshirë të Agimit të shumë shokët të ti, që të largohet qka. Pastaj, bëhet Kosova. Pastaj flasëm për partijë. Pastaj doni qka të doni. Unë e di, po sot të ishte Agimi, zdo t'i takon të esin partijë. Jam shumë e bindur në atë. Nga që se ka pas ideal të gjente vetën një grupim politik, kur, por ka pas ato, a i ka pas asë shumë veti të vetat, sa s'ka pas ndërsta nevojë dhe të jetë pjesë të ndokujt. Hira fundit, kërë përshëndet që më nuk e patë bashkëshortin tuaj? Hira e fundit është kur ka ardhë në Zvicër, dhe është e qudishme ka ardhë bashkë me Gjafje Gashë në tërë. Është e qudishme se kam pas me qëndruar vetëm një javë, ka qenë 28 nëntori. Kam pas me qëndruar vetëm një javë, natyrisht se kanë ardhë me detyra caktuara. Dhe a ditë që kam pas me u kësu ju pregaditu, mu përshëndet me fëmin, ja dha mesajët që ta ruajnë motrën, që ta digjojnë mamin, mami ta shtë është vetë, babi shkon vesh me qliru, Kosovën edhe kitë këra me shku bashkë. Edhe ka pas dhe një ndër me qenë se ne s'kishëm jetuar në Kosovën, asa po jena martuar, kena i një në Kosovën. Edhe më thonë të, ti do të thejrë si aferdita për sëri në fshatë, do të thejrësht një jasësë dhe gjoca, jetë bashkë mësuse. Sa në atëkoj ushtraje profesionin mësuses në Zvicër, unë se njështë e asitë që një gjocajt, vetëm nga të regimit e Agimit. Pa ti kishtë pëlqyaj pjesë atë shumë, nga që thonë të, unë kisha pas vizatuar pjesë të ndugajgjinit pa e një horfare. Do të në gjitha pikturat e ti, vërtet mund të gjesh pjesë, thua se i ke kopjuar nga bukurit e ndugajgjinit. Dhe thjesht ishte dashëruar në atë pjesë dhe kërkonde që dhonë të shkoja bashkë me të tjetë oj atje. Jo dhënë maturisht isha, dakord, ku do që tisha vishtisha me te. Dhe atë ditë, kër e kishin biletën këthuese bashkë me Gjafer Gashin, kishin pas një gabim në biletë, dhe është të aeroplani dhe për një natë. Gëzim atë madhë, më s'kam pasë. Kër është të një natë ma shumë e kisha me te, dhe të më gjithë naturisht, vetë më zgjutë, duke biseduar për shumë gjëra. Por, po të thamë, Agimi ka qenë një bëhem që s'kam pasë rast të shohë shqiptarë të tilë, pas të huaj të tilë. Ka qenë njëri që i ngërtën të gjitha vërtytet. Ka qenë humoristi mëj madhë që ka ditë më të banë javën, minutë. Ka qenë njëri ju që ka ditë flasi për artin, kulturën, shkencën, teologjin. Ka lexuar shumë thellë edhe Koranin edhe Biblën. Ka bërë krahasimet dhe ka gjetë përherë vetëm atë pozitivën. Që ofron feja dhe i ka çmuar. Por jo me atë që duhet të bëjmë shtu apo kështu. Por te kanë qenë dy gjëra që duhet t'i njohë njeriu, që ne si shqiptarë kemi primare, ne jemi shqiptarë më spari. Pas taj feja është. Së si ka qenë Agimi, po rrita kuptoj edhe në bazë të shkëlqimit e syve tu në mënyrën që shpej por të retizan, dhe kjo me bënd të lumëtur që unë ju kam në emision, por ndërshëta nuk është momentin më mirë për të folur për momentin e ndarjes me Agimin, një ditë, një natë masja ju u këthyje me që kishte problem me aeroplanin? E kisha vajzën e vogël atëherë. Në falë. Dhe edhe bashkëshortja e Gjafës e pruni djalin të unë, me që do të përnante edhe ajo, ishte në punë, dhe unë mbeta me dy fëmijë të vegjël në shtëpi. Vajzën e lash me që se kishte shtratin kumën të talia, e djarë një gjafës edhe është me marrë me veti, se ishte maj rritur fariju në krah, edhe dore me përcit lërte vetura. Nuk me le të shkojë në aeroport, jo, të në aeroport, jo, se nuk du me të pa dikur shi likështohesht, ashtë nuk likështohena. E përcit lërte vetura, naturisht, du përqap kuam. Kaq. E dijeti që mund tjetë përqafimi i fundit? Ase si. Unë isha e bindun që Agimi që i kalojt, qita ato sfida. Ajo ma vështira u kalua. A i bëri një vjetë në luft. Nuk u plagos asë një herë.
ai kaloi luftën e Kroacisë, të Slovenisë, të Bosnës. Nuk i ndodhi asgjë. Luftë Kosovës mund t'i ndodhte. Dhe dija që është aq pozitiv sa çdo ushtar i ti do ta ruante. Se më tregon se ai ka ushtarët shumë besnik. Ka pas grupin e tij të kobrave, që secili nga ta edhe sot e dëshmon se do t'jepte shpirtin për te. Një ju them, se janë ngritur shumë teori për plasjen e agimit, është e dhemshme. Një njëri që ka qëndruar vetëm 12 orë me agimin, jo 24, ku së të mund të grinë të dorë në te? Se ka qenë njëri që shpërndanë pozitivitet, vetëm energji pozitive. Për qëfar teori që keni fjallën, kur po falni? Po ju e dini që kanë ngritë teori rreth vrasjes e ti, rreth gjërave, sidomos gjatë kohës e luftës, ka pasë. Nga politikanë të ndryshëm dhe gjithë dhe kam dhe një lutëm nëse dikush ka diqka. Le të vje, le të bisedoj, le të kjetë gjitha në tavolinë. Por një them, fatkecisht, më le arrita në Koshare mas rënjës e agimit. Dhe po ju them, gjithë se cili që ka qenë atë luftë, e ka përjetuar, e di që gjithë moment ka mund të qenë me qenë i vramë, gjithë moment. Atë mas miri përshuaj në shkijet, nëse egziston dikon ferri, ka egzistuar në Koshare. Dhe them shpesh falemderit pishtive që e qeten realitetin, se ne me kotë flasim, as kush se merë aqë seriosisht. Po kër e flasin shkijet e shojnë që vërtet pas ka qenë të merë. Aty ka qenë mbreshri aqë e madhe e bombardimeve, sa njeri ju, me njeru bëjke njejtë ma. Gjujqin, punë e madhe, pse po gjuajnë, se ishim su me gjuajtë e të vazhdimisht. Ka qenë një rast interesant, sa isha aty, u kësim ka një maraton e ecje, prej papaj, padesh, edhe ishte një vend loqi i kotë quhej. Aty vërtet gëzdoheshin këmbët nga i loqi, edhe së një nxerju, në kisha uniformën e agimit vesh. I kisha armatimin e ti. Për 4 ditë se kam qëndruar aty, një javë, pastaj me këtime me gjitha. Dhe atë gjuni i shkijet vazhdimisht. Edhe ma u lodha të qohë të radhe, ma srasha hiqë. Më dhim kë uniforma me bëkejt loqë. Edhe vazhdimisht, o birë, a i birë që së më gjenë gjanë, se sa shte shkrume. Edhe vërtet ishte shkrume me më gjenë gjanë. Dhe kur më rinëm në kazernë, kishte më rinë Fadil Hadërgjonaj, ishte prej akcionit, ishte i lodhën, i raskapitër 24 orë. Edhe shkijet e rethun kazermën, këshin hi do tëtë mranda, të i rethun kazermën, dhe gjunin vazhdimet, dhe unë shkoj me qu Fadilin. Qu Fadil, ne ishëm mranda. Qu Fadil si po gjunin, a se kur se kanë qirlu, o, ata gjyqin o borë, o Fadil qu se në vajten, kur se një qirlojnë. Se ishte mësu njeri ju me ato. Më falë, jo Fadilin, e kam një gabim, Gjaferin. Gjafer Gosh. Gjaferi ishte, se Fadil ishte, Fadili, po, Fadili ishte një storje tjetër. Kurm, se morët lajmen për rënjen e agimit? Për rënjen e agimit e morë lajmen, sa isha në Zvicër, që tem të drejtën, shoku i ti Hilmi Aslani, bashkë me konatin tem që ishte atje Bekimin, Bekim Ramadanin, erdo në shtëpjetë me vlabin e gjafës. Bashkë, këshin më krejt bashkë. Në paratyre, erdi gruja gjafës, që këshin të reguar që agimi është plagosë. Edhe e pash ishë gruja jeti, në vërtit. Ishte zbet, e po tëtë, a shkëm Shqipëri? Sa është pëse që polim Shqipëri? Po sa veç këm të shojim burat. Sa është kam i tash burat, janë në blugën më të matë të luftës, kam i tash me i pa burat. Jo, po, jo mërzit ashtë. Nëse e mërzit, shko, unë e jo, shko mi pengu, se t'isha që i pengojme shkuna. Ajo s'kishte mëndësit, më thonë të asese. Dhe e pa që se më ka e kuptoj asgje. Ta përdo me të regu diqka, ta është po folë që aki se më plase. Tha më duku t'ish plagu agimin. Dhe jam nartë, ta shampan hajgare e kipën ime. Edhe kërë kam shiqo në ftyre, pa është i së shaka. Sa hajgare? Edhe kam bet një moment, është. Jo, pasha fëmijën, jo. Pasha gimi, pëthirë me njëherë. Se ne kishim telefonën satelitarë, asa kohë që komunikamën. Pasha gimi, pas pregu më thirë. Ku ashtë ashtë? Edhe ndërkohë erdhë konati me shokët e agimit, të gjithë ishin zbejohet, ishin humbur të ruan. Ullën, edhe kur i pasha ta, me njëherë i fitova bimbjën që ko ka kretë për një me. Hina në banjët pas të rejsytë, edhe po e shaj, shokët e agimit do me më qidi shka në pije. Kure pashtë ashtë lutëm qa qite, po një tablet që të të jatësh, asgjë. Une e dua agimin atësa ta përbaloj dhe inventime. E meriton agimin dhe inventime. Lutëm të ashtë, letjet e para dhe mrama, kur?
Më treguan që është pleguar rënd, e kanë çuar për Turqi. Gjë që se besoja asesi. Mm-hmm. Edhe thanë se duhet të nisim më njëherë për Shqipëri. S'kisha as pasaport, as asgjë. E rregulluan disi brenda ore, një pasaport false, me një minikom, minibus, unë isëm bashkë. Kunoti im, shok të agimit. Ti u nisë për Shqipëri me ide, ose me informacionin që ajo vetëm është plagosur? Me informacionin që është vetëm i plagosur, gjë që se besoja. Një ditë për para, unë e pata atë njënë që ka ndodhë diçka. Ishim të një shok i agimit, në thirin një drek. Bashkë me motrën time dhe burën e saj. Dhe këshim bërë drek, dhe në atë kohë ishte djela ditë. 11 pritej. Ka ora 12 janë nisat. Thjesht, nuk e ndija vetën që jam vetvetja. Më trajmë qakit, ashtë po du me shumë në shpi. Kam bërë njerëzi drek. E kom harru të ashtë telefonin sateritor se kësha marrë me veti. E kom harru telefonin, nuk kjam dhe qka me. Po prit, nuk ri. Edhe që va mora veturin time, edhe me fëmiju, kësa i dha. Të thonë ta kalzën zote. E lash drekën pregaditur që kursë më kanë dollë me bate. Edhe shkova në shpi edhe roki telefonin, të iri atje. Do të të djeli një ditë për para, ishte. Edhe më lajmërohet agroni, agroni Sofi. Ta urna, ta shumë shuka, se thesh, po. Shpesh. Ko është agimi? Ta agimi është mrenda. Se mrenda dihe në Kosovë. Po. Pse? Jo, ta vish pata që jepen bisetu. Edhe lëqova. Agroni asaj s'kisht e ditë në atë ko. Pra, pas gjithë mërë e kam thirë prapë. Alo, ta urna, qka? Ta shtë lutëm agron agimin. Ndërko kështë e marrë veshë. Shë që ta përna pengon, tha, të lutëm ta se na vynë telefoni, leje, ta smoj me ta do në agimin. Shpet edhe më mbyllë. Kërës ishte si dhe agroni ashtu. Me hyri një dozë me dyshje, po prap tash ndoshta vërtet, për jo pengoj në lidhje, se zëtonin të mbanin gjatë atë lidhje telefonike, dhe e lash. E di se kalova atë natë, të nesërmen do të tëtë, kur erdhën tave që ishte mëngjes, ajo, ishë gruaja e gjafës erdhën mëngjes, dhe gjithë kjo kalvar ndodhi të ri ora 12, na veç u nisëm për në Shqipëri. Ndërku ju e dinit që ishtë organizuar kjo beteja e cila fillon nëse zgaboj me non për pringu. Beteja, në agimi sa ishte në Zvicër, më tregoj që do të bëhe thyrja e kufirit, pa treguar data, kuptohet këte, që do tjetë ajo që ka ndëruar, agimi që dohere ka ndëruar thyrin e kufirit, o shumë e që diqme. A në pikturat e ti, që ka pituar shmimin e parë në Belgjik, ashtë Shqiponja, zdija ju ka rëndë një herë me pa. A Shqiponja, e cila me njën e ka krahon e zjarë, e tjetërën e ka krahon e lirë. Edhe gjithë herë, qka? Thyrja kufiri. Edhe gjithë herë ka thonë, po, thyrë kufiri. Kosovë, Shqipëri, ne nuk kemë liri. Ne jemë vend shumë i vogël. Vetëm bashkimi me Shqipërin në ndimon dhe në forcon. Nuk mujmë. Ne as kemë vend ashtë të madhë sa të bojmë një aeroport. A gjithë herë ka me duhe shtarak, një aeroport për shtarak. Në aspektin u shtarak ka me duhe. Gjithë herë, se të keskemi apsif të duhur, po. Për aterin dhe për zbritje. Gjithë herë me këto gjëra, gjithë herë do të të ka me duhar, geografikisht vendin si duhet të duket, dhe hapit i parë për herudit që ka me qenë thyrja e kufirit. Gjithë shka në Zvicër sa ka qenë. Gjithë që të bërë realisht. Në Zvicër sa ka qenë, a i ka pas një shok oficer i lartë në Zvicër, që kemi edhe sot me këtë shpiz, me të bashkarisht kanë biseduar çdo herë këtë çështje. Do thotë çdo herë është vënë ideja si duhet të thyet kufiri dhe si duhet të hyjnë armatimi me kamiona, jo me kuaj. Po. Sa e ditë që Kosova pa armatim nuk mund të qëndrojë. Mund ta luftojë një superfuqi siç ka qenë. Nuk mund ta luftosh një superfuqi që ka qenë superfuqi evropiane në atë kohë, mos them edhe botërore, në armatim e Kosova që ka pas vetëm nga grupet ilegale dhe të dëshirës, për arritje diçka armatim brenda. Jo, nisët për Shqipëri. Unë nisëm për Shqipëri, me pastaj me anije, mbrinëm, dhe kur mbrinëm atje, ka qenë të mërsh me takimi me një oficir, ishëm pa ushqim, që tanë kohën ma nara, thuaj se 24 orë, të temës disa, e kam harua dhe kohën, dhe sa po e kanë servu me hangrë bukur, mbrinëm atë, edhe një, më të të tha, ti e zonja Ramadani, thash po, një më rëna. Ka fshatën e partë që ngoj, beson. A tha, kam digju që agimi është vra, po tha, endë si kemi informacionet e duhur. Me të atë që qështë ashtë është vra. Po tha, ka diqka ma keqë. Edhe me të atë për rrido që ka ma keqë, se me vra s'pedi. Me vra, se me vdikë. A tha, kemi informacion që kanë zonë të gjallë. Shkijet.
edhe aty jam stej, po të thamë, krejtë trupim ka lëshu. E kam lëshu bukën, edhe kam e të ishi që, sa është falja një tjagimin, sa pojnë jo, sa është e njagim. Birë sa po thokë që nuk e një? Pse? Se sa është njagim që e një onë, gjallë që bje shkive ndorë. Thojnë, e njagim e zoj, po thoa, e një shkijet. Sa është i mërë me një shkijet gjithë ditën, zotni. Po njagim që e një onë, nuk i bje i gjallë. Herë në fundi, kër ishte agimi në Zvicër, kër jaloj të këmishët, kishte pasë të të gjipi, qepun, me dorë, një piesë. Ta mon sahin plumi. A kim sa shonë kjo? Tha për plumin për veti, e ruaj. A, e ruën të plumin që më smiron duaj. Tha shtysh, për ta i gjallë që bishki dhe ndorë, ta mon puna. Tha në rrasë se ndodhë, di shka ta unë i gjallë që bishki ndorë. Edhe kjo, me njëherë, ajo teoria ti më erdi atë. Edhe i thash ati, i thash me falë, kjo nuk qëndronë, nuk e vësë. Ishte oficeri ushtrisë UQK-s, apo oficeri ushtrisë shqiptare? Oficeri ushtrisë shqiptare. Se, a që pa shpirë... Thash me falë, thash, nuk kjo teori nuk qëndronë, agimi i gjallë që i bjeshki i vendorë. Kur? Një agim që e një ombit me një, jo. Edhe beso, Maroki, ajo friga. Këtë, falësha, po më hini friga që e kanë zanë të gjallë, sa kesh kaluin prej me që. Atë natë, në betëm në Shqipëri, shkum të kë të vlaujë Hilmi Aslanit, të Bariu, edhe ullum për qesin ka një kafa të zonjat, unë endë isha dhe të në ethe, erdi vlaujë Hilmi të Bariu, edhe për jabani Hilmi të ajkini të regu. Hilmi për jabani kokjo i vrejta të gjera, edhe me të ishi që. Edhe erdi për qafoj në ngushlime për agimin, karasi hero. A i kanë zënë shkijet, jo, të si kanë zënë. E hapa. Beso mu do klecim, se më hini atë shumë e friga që kanë zanë shkijet, sa u trishtova. Edhe me nësha skenat më të të mërshme që me kishte të reguar agimi gjatë luftës që ju kanë dodë. Që mund t'i bënin edhe në kolishtis. Që ju kanë dodë në Kraci, në Sloveni, kër i kanë zanë robër, që kishte pa t'u ja shkull tënjat. Lajmen për vdekjen, për amjen e ti e morë... Pre bari ju të ka marë. Po, jo, po e morë... E morë shumë normal. Po, e morë si dishka, si dishka që thjesht ma letësoj pranimin e vdekjes si hero, si dëshmori Kosovës, vetëm mos t'i bëjnë dorë shkive. Dhe kërkova natyrisht që të shkoni me njerë, të regojaj, edhe mora shumë normal. Zoti për gjenet, konati, edhe burimot restime që ishin aty, u habetën me qëndrimin të emë. Me reagimin të emë. Me reagimin të emë. Dhe pi thoma se imë se ta shaba një kafe, më abon, po, tha me qefë, që shjo, piva një kafe, ta shpo djemë, a i një pregatit, a këngi bli lulli, a ka diqka. Që ta është ishim jetëm shqitua, jam, se dishin që jam shumë emocionali, a jam e shukria, dhe të thëmë të drejtë nga i moment, ajo thylja që më është ba aty, më s'kam qene që isha më parë. Asë që mësë ishte, si është më parë. Nga a i moment, kam qenë një person i thatë, pa ndjenja, pa lotë, kur lotë asë kur s'më ka pa. Kam shkuar në luft i kido të dëshmitarët e gjallë, që i kam ngushtu për agimin, të gjithë shokët e ti. Ka ndalë me më pritë, ndollëm pasaj bletëm lulla, atë natë, dhe tërë më njëzë, natyrisht gjithë vjeta. Atëherë në vetë vetë u shkrina. Dhe në më njëzë, kur shkuam atje, shkova me një mendim. Ta është djemë, se të thanë është e mundur që e kanë barosë. Ta është një për ju thërë, nëse e kanë barosë, kam e nëzirë. Du të ashtë. Me vete në atë traget, që të tani përhet parë nga komoni, që të e bukuri, që vishë mas me pasë sypon, s'kisha për tesi, edhe kur mas kam shku, se ishte rruga më e rëndë që kisha bërë. Ishte me neve një ekip televizivi huaji. Dhe të ndoni vazhdimisht të hynin në beset. Dhe për ju thëmë tyre djeve që ishme mu, amë manë mos më lëni afer, edhe lenëm rahat kur shkujt e varrezat, se s'doja me qajt para dikujt. Dhe si për dreq, ata prap me neve të varrezat. Ta është në veta, gjafa, në prista aty, kur shkova ishte, dalja dhaj pri vetë vetës. Natyrisht që i thash në kushtime, unë para ati. Dhe kër shkova të varezat, pikëshyri ta ta edhishin që kërkoj. Ekipi huaj ishte me neve. Agimi ishte varrosur, apo? Ishte varrosur. Ndërkohë jo kërkonit që... Unë e dëshiroja që ta hapja ta shihja. Se së mund ta pranoja diçka të tilë pa e pa. Edhe po isho, edhe njim dhe të barët të reja që ishin qelë. Si cili majri se agimi. Edhe thjesht, kur i pash këta që më bënë me kohë, asë si, unë alëm vetë vete, po këta, që si kanë asë gratë këtu, asë nënat, asë motrat,
Askem. As fëmijë ndoshta nuk kanë. As fëmijë ndoshta s'ka rrisë ishin matrisë agimit. Mm. Ai kam këtë drejtë ja bëj agimit. Dhe prapë se prapë u desht. Me lanë ashtu si qishte, po e kam peng, se kam pa. Mm. Kam shumë peng. Histori shumë e rëndë, sigurisht edhe ju do të njëni krenare, të ndjeni krenare për bashkëshortin që keni pas. Edhe historinë të cilën më pas ja u keni treguar edhe fëmijëve tuaj që do të patjetër të ndjehen krenor për babën që kanë pas. Po si ja u tregove fëmijëve? Kur u ktheva nga Zvicra, motra ime në atë kohë që ishte është në Zvicër alia, ishte me fëmijët e mi natyrisht gjatë tërë kohës. Dhe me që se i ra shumë, më shumë se një javë të qëndronte me ta, i kishte edhe fëmijët e vet, i ta shko, ti shtëpia son me fëmijë, po rritet son ti ta shko. Dhe pasani kam ra pishmend që i kam thënë. Dhe djali madh jetoni ishte rreth 11 vjeç, Edi kishte 9 vjeç, vajza ishte veç 4 vjeç. Edhe jetoni të mi shqiqu sët, e ndës e dikit që ka ndonë, mami që ka ko, hajde tash të regona. Ishti na i lojt e njerë në banjë, tash njerë ka dhe t'ju pastroj, t'ju pej gati, edhe i qita të vendi me fjet, tash, mami të babi u shëndru në legend. Edhe me të në qysh, u shëndru në legend, tash babi, u pasi adhe mja shari, të rë mamë tha, leti legendat, unë e di që legendat sjetojnë. A unë babi gjalla nuk është. Ta shqeton, babi është ndru legend. Se se planoj atë. Dhe me këta babi pas ka vdeko, mam. Ta shqo babi të skur. Babi është enzë, ju që i qënë nga qeli, me gjitha këto teorit që mundot njeri ju me gënjë fëmijat, ju kontrolon në gjitho moment, dhe gjitho her me atë i kam baj. Jo, realisht nuk e gënjë, realisht se... po ka qenë... Ramadan është këthyr në legend. Kjo është e mirë që është thyrë në legjendë, po në një moment, kur vi me vajzën për herë të parë në Kosovë, në aeroplan, me qenë si kam thonë vajzën që babi është në qjellë, në vëzhgonë në gjdo herë. Kur hypo më tash në qjellë, gansë, më më tha, jemi tash në qjellë, po, tash të kohë babi. Po, babi, ka tash të një. Besoja nisi me dënesë, kritë aeroplanë të rishtu. Tash të kohë babi. Sa kështë pritë, si të hymë qjellë ka me gjithë. Do të janë gjëra që janë të dhemshme. Mm-hmm. Por e të bojnë krenar. Po, krenarja, është të herë. Ajo që të përcjell, mm-hmm. Se një të gjithë jemi të vdekshëm. Herën e fundit, kërë përcjell agimin, por herën që në të pavdekshëm. Fjala, ruaju, ka qenë gjithë herë, bje emri, agim të lutim ruaju. Tha, andë shumë, që po më pytë, një pytë i palizit, e di që du ma shumë se gjithë shka. Aski, tha, që e për pjesë historisë, tha, jo, zdu. Du shumë për pjesë historisë nuk duhe. Se e di, kushe në historie. Ta s'pëm dojshë shumë. Tash kur po pjesë. Po tash po du për veti, nuk du për historinë. Tash po pjesë e historisë dhe natyrisht që. Po do në më shumë tash si pjesë e historisë. Si pjesë e historisë e dua, po e dua agimin me cilin kam qesh e kam qarë çdo moment. Jam ritme te. Jam po për fat kam kaq shumë momente me te. Sa tash 22 vite me radhë, nuk e kam dhier as shumë ngesën që kam gratë të cilat mbesin dhe s'bëjnë asgjë. Se kam gjëra që s'ka përjetuar ndoshta dikush që jeton me burrin çdo herë. Mm-hmm. E ka aty, dhe nuk e di atë më të ri. Unë për një kohë, kështë e shkurt kam përjetuar, ka shumë gjëra të mira me te, sa vërtet më mjaftoj, më mbushim mm-hmm. i lumë të ri. Ndërkohë në familje tash e keni agimin e vogël. Agimi tash tash të bashkë 7 vjeqë, mm-hmm. Kolosi është 5 vjetë, edhe Katana që është 1 vjeqë. Mm-hmm. Janë të djalit ma vjetonit. Djali dytë? Djali dytë është vetëm i fejuar, edhe vajzë mm-hmm. është e martuar, e ka një vajzë ima. Mm-hmm. Pra një familje që dëshërën të se cilët a kishtë të tilë. Vërtet jam e lumtur me fëmijët e mi, mm-hmm. Falenderoj nga qielli që janë kaq të mirë, kaq të sjellshëm me mua, po edhe me tërë familjen. Time dhe familjen e agimit. A kanë trashëguar diçka nga baba? Nga babi kanë trashëguar pozitivitetin mm-hmm. e tij, ndjenjën për humor dhe a dëshirën që çdo herë vërtet të jenë më të mirë të tjerëve, mm-hmm. të ndihmojnë të tjerët. Atë e kanë të gjithë. Jemi ka fundi, por të rikthejmë edhe njëherë fillimit edhe aty në momenteve se prekom pak edhe pse mendova që më gjatë të plasëm edhe për atë pjesën artistike të Agim Ramadanit, ka shkru shumë poezi, ka pikturu shumë që i përmende, a ka nëjë poezi për shumë që juve jau ka kushtu? Agimi ka shumë poezi që mi ka kushtuar mua. Mm. Shumica nga të vende skandalur në opinion, nga që shumica prej tyre mi ka dërguar me letra. Fati madh është që letrat i kam pas në Zvicër dhe si janë djegur. Një pjesë e tyre. Mm-hmm. Se një pjesë është djegur me shtëpinë që është djegur, deri në temel. Po një pjesë e tyre janë të unë, është një poezi Moseja Palule, të cilën sa e shkruajtëva rrezat më bjenë në mendë. Moseja Palule. Moseja Palule. Dhe sa e blej lule besot rishtona.
po pse më shruti këtë poezi? Është një poezi dikun, është e gjatë, është shumë e bukur. E dashura me shkroj një shë, ka me 10 poezi që më janë dedikuar. Dhe besoj që kemi rritur këtë poezi. Dhe po të them, çdo letër e tij është një poezi në vetë. Secili edhe një fëmijë i lexon ti sot letrat, nuk e uli kokën apo më marr turp, se janë poezi të mbushura me art. Janë poezi të mbushura me kulturë, ku të shpjegon çka po ndodh në Kroaci, çfarë ekspozite, a ku po marr pjesë, a kimi ka qenë antar deri i grupa 69, ka qenë një grup artistike në Kroaci, ku s'ka pas shqiptar në atë kohë. Ka qenë për art edhe për për pikturë dhe për poezi antar deri asaj poezie. Pastaj Agimi është atë antar deri i qytetit që kemi jetuar ne, Çaplinës. Po çuditërisht i asnjë qyteti tjetër. Por është antar deri i Çaplinës. A mendon që ështëi i Kosovës pra ka bërë atë që duhet për Agim Ramadanin? Unë mendoj jo vetëm për Agim Ramadanin, po për shumë Agima. Nuk është për sa duhet dhe si duhet. Mua më dhem kur i ndigjoj tashtë që mendojnë se është bërë mjaft për luftën, mjaft të folë për luftën. Edhe unë jam dakord që gjeneratat e reja duhet të rritën me atë, që lufta është kryer dhe duhet të ndërtohet vendi. Por nuk guxojmë të anashkalojmë një luftë që ka ndikuar dhe do ndikoj vazhdimisht në gjeneratat e reja, po mos mbesin këto gjenerata vetëm fëmija e atyre që humbën në luftë. Kjo është e tmerrshme, se atëu nuk i takon vetëm fëmijëve tanë. A dhe ju takon në gjeneratave të reja, të cilat bërtet duhet të din kalvarin e historisë të tyre. Se nuk ku fitu kjo liri që të gjuhet e të përshmohet sot let. Unë e di ku ka ra im shoqë, po ka ka qëmë nëna, gra e motra e vlezër, që se din fare ku i kanë eshtrat e tyre. Kjo është edhe më e dhemshme, kjo është e të mërshmja, se ti pre që 23 vite, njeri unë të të këthejet e nuk e dija do të të njëherë. Kur nuk e ki qëtësin shpirtërore? Gëzohesh nëse eventualisht trupin e gjon. Të lutem. E sot të them na mas 22 vitet mos përmendet ajo histori, për mua është shkelje e gjakut, vërtet është shkelje e gjakut. Një pyetje që ndonëse thash se nuk do t'ju pyes për politikë, po megjithatë po ja bëj një pyetje, mund të mos përgjigjni, por mes po flasëm për betejën e Kosharës, para 2 ditë presidenti i Republikës së Kosovës Vjosa Osmani e përmendi betejën e Kosharës, e përmendi heronjt e kësaj betaje. Por nuk e përmendi ushtrinë qlirimtare të Kosovës, gjë që u kritikuar shumë. Është pak sa e çuditshme, se të përmendësh një brigadë, brigadë 138 Agim Ramadani, kuptohet që e përmendu që kënë, të përmendët brigada Ismet Kumanova, kuptohet që e përmendu që kënë, se të kanë qenë brigada të uqëkës, dhe nuk është me pa tjetër të përmendë brigada 138 Agim Ramadani e ushtrinë qlirimtare të Kosovës. Sepse ajo dihet. Se ajo dihet, ajo kuptohet se Agimi është ushtari ushtrinë qlirimtare të Kosovës. Dhe çdo pjesëmarrës që ka pas uniformën, nuk ka pas uniforma tjera, përpos uniformës së ushtrinë qlirimtare të Kosovës. Dhe për mua nuk ka qenë asgjë e jashtëzakonshme ajo, po më ka pëlqyer shumë deklarata e saj, t'ju them të drejtën, dhe më ka pëlqyer ajo që për atë shkohë, aq të shkurtër, me një ftesë të thjeshtë që u bë nga shoqata e veteranëve Agim Ramadani, me njëherë bashkë me Zotin Kurti të dytë ishin në Koshare, gjë që s'na ka ndodhur herave tjera, t'ju them të drejtën. Ashtë dash gjë gjatë me i lut. Po. Por unë falenderoj se vërtet ishte një deklaratë shumë për mua, shumë e drejtë, shumë e qartë, dhe për mua çdo betejë, jo vetëm e Koshares. Çdo betejë që u bë nën aureolën e UÇK-s, është betejë UÇK-s. Dhe asë kërës mund të thotë ndryshe dhe asë ta quaj ndryshe, po tash nuk ka nevojsh dhe herë të temi, UÇK sa e kuptohet, se kusht tjetër, vetë kuptushme. Kusht tjetër për kundërshkive s'ka luftu, për pasu që kësë unë zdis paku grupe tjera, nëse dikush din dhe dalë dhe tras. Nështë përflasëm për presidencen, Agim Ramadani është të ndëruar me medaljen e cila më kujtohet, kur kam qenë edhe në Klan Kosovë të punu, kam raportu për shkak si është vjedh medalja. Është rikthy? Jo, i nderuar, patkeqësisht medalja s'na është rikthy ende, edhe pse kemi kërkuar, në atë kohë ka qenë Ati Fete Jahjaga, pastaj ka qenë Zoti Thaçi, kryeministër, nuk është vërë një hap i tillë. Besoj që Vjosa Osmani do ta... Të shpresojmë se Vjosa Osmani do ta ketë parasysh këtë fakt. Se është e dhëmshme për ne një medalje që është ndarë nga Rugova, është medalja e parë që është ndarë nga presidenti historik Rugova, është humbur dhe nuk kemi zaventësim të saj. Duhet të kemi zaventësim. Zonja Shukriu, të falenderoj shumë që ishe në emisionin frontal.
Ju falenderoj dhe ju dëshoj shumë suksese. Faleminderit shumë. Të ndëruar shikues, me këtë bisedë me zonjën Shukri Ramadani, po japim fund emisionit frontal, duke lënë në shoqëritë emisioneve tjera këtu në televizionin të shtatë.